fotografun jam. Botën kam eksploruar. Toka, malet, shtetet, do ju tregoj si janë formuar. Ku peshit, balena, kushin sojt në ton, qaj rrima ka u lodhur, dhe ndim kur nuk kërkon. Ku peshit, balena, kushin sojt në ton, qaj rrima ka u lodhur, dhe ndim kur nuk kërkon. Marinar, un jam. Peshit, më kam takuar. Gjatë kam biseduar, për Titanicun më kam treguar. Zogu dhe aeroplani, jam fizikanti, ligjet ne na drejtojnë, na mësojnë të kuptojnë, çdo gjë shkak pasojë. Po ne si lindëm, kush do na tregoj, po zvarra nga yjet, apo toka na krijoj. Po ne si lindëm, kush do na tregoj, po zvarra nga yjet, apo toka na krijoj. Historiani, jam i lashës a edhe vetë pata, i t'ju themë si u zhvilluam, e si popujt u qytetëruam. Shumë familje jemi ne, potës një shpëndaj mare, klasim, qeshim dhe punojnë, dyra tokës ne jakon. Shumë familje jemi ne, potës një shpëndaj mare, klasim, qeshim dhe punojnë, dyra tokës ne jakon. Qofti Belizi i marë, qofti vogën, qofti marë, jam si ty. Që meri, qëfar zhytje, kur se kisha menduar se do të shihja detin në thellësi. Ej, me gjitha të, kjo është vetëm fillimi, të kujtohet gjagji detari, a i na premtoj se do të na bëjë shëtitje edhe me nëndetëse. Po, po, më kujtohet, dërsa sot, gjagji shkencetari do na flasi se si dolën peshqit e parë. Pa më thoni tani, se si u duk pamja që pat poshtë në nuj? E mrekullueshme! Sa shumë peshqë, sa bukur që ishte! Po pra, ju pat pak nga ato miliarda gjallesa që jetojnë në nuj. Njëra më e mrekullueshme se sa tjetra. Por si që lam dhe në takimin e më parëshëm, sot të dashur fëmijë, do flasim për peshqit e parë. A janë dhe sot ata? Kanë ndryshuar shumë me kalimin e viteve. Por prap, peshqit janë. O pse? Si ishqin ata më parë? Peshqit në fillim nuk kishin ofulla për të hapur gojën. Ua! O si ushqeheshin ata? Ata jetoni në fund të detit dhe ushqeshin duke thithur grimca të vogla ushqimi. Pastaj, dal nga dal, u formuan nofulla dhe u bë e mundur që edhe ata, pra peshqit, të hapnin gojën. Pra, peshqit evoluan. Pikërisht kështu, më bëhet qefi që mbani mend gjithçka që themi këtu. Atëherë, në bazë të këtij evoluimi, disa peshq u bën më të mëdhenj dhe më grabitqarse të tjerët. Por ju, o kureshtarët e mi të vegjel, duhet të dini se ata në atë kohë të gjithë kishin në skelete kërce dhe jo kocka. Kërcë? Çfarë është kërci? Kërci është ai që kemi edhe ne. Për shembull, në hum, ja, prekeni me dorë. Hunda jon nuk ka kockë, por kërcë. Shih si lëviz unda ime, kurse unë e kam të but fare. Pjesa e kërcit është e but,
dhe vet kërci është më i lehtë se kocka. Dhe kjo i ndihmon të peshqit të notojnë më mirë në ujë. A, ja pse ata kanë kërcë. Po, por duhet t'ju them se kjo ishte në fillim fare, kur ata po evoluonin, sepse dal nga dal, me kalimin e viteve, kërci u zëvëndsua nga kocka. A, tani, unë s'po kuptoj asgjë fare. Po pse, Isi? A nuk thatë ju se kërci është më i lehtë se kockat dhe i ndihmon të peshqit të notonin më mirë në ujë. Tani, se dolën kockat, ato janë edhe më të rënda. E drejt pyetja juaj. Por peshqve ju duhe një skelet i fort, por ata u pajisën gjithashtu me pen të mëdhaj të gjera dhe me bishtat të fuqishëm, që i ndihmonin të notonin lehtësisht e të mos e ndjenin fare skeletin kockor. E kuptuat, fëmi? Si zhytësit që notojnë fare mirë, përveshin ato kambalet e gjata? Pikërisht ashtu, ato janë një ndihmës shumë e madhe. Po në këtë ko, ka pasur peshq që të mëdhenj, apo ata ishin vetëm të vegjël? A, jo, ka pasur grabitqar shumë të mëdhenj, si akrepat e detit, që ishin gati 2 metra të gjatë. Ua, akrep detit 2 metra, sa i frikshëm! Ka qënë dhe një gjigant tjetër, i quajtur Dankleos, që arrinte gati 90 metra. Ua, edhe këtë në fosile e kanë gjetur gjaxhi shkencëtari? Po a ka fosile kaq të mëdha? Tani, dua t'ju shpjegoj diçka që duhet ta dini, sepse do t'na ndihmoj të kuptoni më mirë gjithçka që ne po ju themi. Pra, fëmijë, ata që merren me studimin e fosileve quhen paleontolog. Si studiojnë ata fosilet? Ata gjejnë kocka, dhëmb, pjesë të një kafshe, por nuk e lëvizin me njëherë nga vendi, por e fotografojnë, mbajnë shënime dhe bëjnë skica. Po, pse e bëjnë këtë? Kjo i ndihmon të kuptojnë se si ka qenë skeleti i tyre i plot. Unë nuk e kuptoj se si mundet të ndihmoj kjo. Ja, dua them unë më thjesht. Në kocka ka shenja që tregojnë vendin në të cilin lidheshin muskujt. Kurse madhësia e kockave u tregon paleontologëve se çpesh ka patur kjo kafsh. Sa e çuditshme! Nëse gjejnë dhëmb, vetë forma e tyre ju tregon paleontologëve se çfarë lloj ushqimi përtypnin ato. Nëse ishin mish ngrënës apo bar ngrënës. Apo nëse gjenin të fosilizuar një copë lëkure, ata e kuptonin se si ishte e përbër ajo. Me luspa, pa luspa, lëkur, e kështu me radhë. Sa pune bukur dhe interesante është puna e paleontologut gjaxhi shkencëtari? Edhe unë do të doja të bëhesha paleontolog. Çdo punë ka bukurinë e vetë të dashurit e mi të vegjën. Mos haroni kur këtë dhe mundohuni në çdo punë që të bëni të gjeni të mirën, të topishmen dhe të bukurën e atij profesioni. Po, po! A, më falni pak fëmijë se po më kërkojnë, duhet të largohem pak. Unë i shënova të gjitha këto që na tha gjaxhi shkencëtari. Po ju? Unë do t'i kopjoj nga ty, Isi. Se kam marrë me vete vlogun sot. U vonova se u përpoqa të merra me vete Elidonin. Po babi, prap s'më la. Mos më thuaj se bëri prap në një prapsi nga ato të vetat. Ore, ai vetëm të luaj do. Nuk e ka mendjen, hiq të mësimet. Pra ndaj nxehet babi. Pse, qfar bërja i këtë herë? Po
ja, babi i kontrollon gjithmonë detyrat, se mos jet babi as ulet që ulet fare për t'i bërë. Dhe babi i pa një gabim në detyra dhe i tha, more Elidon. Po sa bën gjysma e tetës, dhe Elidoni ja ktheu, po ta presim për së gjati, na dalin dy tresha, po ta presim në mes, 2-0. Ha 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 ha, a sa kam qesur, a i Elidoni është vërtet gallat, mos më thuaj se babi jodë së qeshi. As një qik, se po të qeshi dhe babi, ajde mbaje pastaj Elidonin. Babi i tha, ore, skep se e sharon tetën ti, po më thuaj, sa bën vërtet gjysma e tetës. Ha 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 ha. Tani, le të vazhdojmë të dashurit e mi të vegjër. Si fillim, të shihni gjithçka që tham deri tani. Por, gjyra të mrekullueshme, këto ishin gjallesat më të zhvilluara të kohës së atërshme, apo jo, xhaxhi shkencëtari? Këto, pra, po flasim për miliona e miliona vjetë më parë fëmi. Dhe pastaj, disa nga këto dolën në tokë. Po, disa nga këto dolën në tokë, duke pësuar ndryshimet të mëdha e duke u transformuar përfundimisht në kafsh toke. Sa e çuditshme është historia e botës. Unë, po kuptoj, se me gjithë të gjëra që ka mësuar, o bëhem më e ditur se xhaxhi shkencëtari. Emo, pse qeshni? S'është e vërtet kjo xhaxhi shkencëtari? Sigurisht që po. Aq më tepër ti, Eri, që mban edhe shënime, apo jo? Edhe unë mbaj shënime, xhaxhi. E pra, kjo do t'ju bëj për herë më të ditur. E dini si do ta përcaktoja unë këtë që po provoni ju? Është si ai fëmia i përsalindur që sapo ka hapur sytë dhe sheh një botë të re, plot ngjyra e të habitshme para vetes. Tani fëmijë, mendoni se ju sapo keni hapur sytë e sa shumë gjëra do të shikoni dhe do të mësoni, apo jo? Po, po. Atëhere të dashurit e mi, në takimin tjetër, do t'ju flasim për jetën në tokë. Ej, prit! As do na flisni për daljen e peshqve nga uji? Edhe për atë, por pasi pam se ç'ndodhte në ujë, tani ka ardhur koha t'i hedhim një sy tokës. Do të mundohemi të themi se çfarë ndodhte në tokë 440 milion vjet më parë. Pra, miru pafshim. Mirupafshim! E po, ika unë, tung, një minutëshe. Po pse më i quajte ashtu? Po, as kemi një minutë që kemi mbaruar, ne një minutësha jemi të gjithë. Ej, ajo ishte gjëja më fantastike që kam dëgjuar. Po të marrim botën që u krijua 5 miliard vjetë më parë, e tër 5 miliard që nda quajmë një vit që zmaron fiks në orën 12:31 djetori, ne njerësit kemi dal një minut para se ora të binte 12. E habitshme. E çka të habitshme këtu? Si çka, shih që kemi bërë ne një minut qatë. Po të kishim 1 miliard vjet këtu në tokë, qëfar të kishim bërë? Ta them unë, po të ishim 1 miliard vjet këtu, ne tani do ishim duke vizituar yjet. O i ka unë, se kam detyrë t'i kontrolloj edhe njëherë mësimet e Elidionit. Miru pafshim! Miru pafshim!